Do përpiqemi të lidhemi në fakt me Anton Palushin për të kuptuar diçka më shumë rreth idesë së timit. Mëngjes Palushi. Mëngjes. Po thoni. Japim bar. Faleminderit edhe juve, një muaj të mbar gjithashtu. Po thoni që nëse Basha nuk merr një fitore siç do thoshte Tërmet Peçi publicitare, nuk do kishte mundësi që nëpërmjet një procesi normal politik të mbante pushtet, fitonte pushtet? Po ta shosh edhe mbrëm diskutimet që u bën për reformën zgjedhore, edhe deklaratat politike që e bërë reformën zgjedhore shkojnë drejt të një pike. Mund të bëjmë një kod mirë elektoral, por problemi ngelet se si do zbatohet kodi elektoral. Pra, në përgjithësi, nuk mundet që ta kurojmë sistemin zgjedhor, nuk mund të shpresojmë që të kurojmë zgjedhjet në Shqipëri kaq shpejt, unë nuk besoj se do kurohen kaq shpejt, por pos duke i dhënë mundësi popullit ose qytetarëve që të votojnë me një frymë, duke përmbytur këtë sistem që është krijuar tani, që është kaq i ndërlidhur me krimin dhe me korrupsionin. Sepse nëse do lëmë mundësi që të ketë vrima për të manipuluar ose do ketë mundësi për interpretime të ndryshme ligjore, atëherë unë ndruhem se do shkojmë në një situatë shumë të vështirë politike edhe pas zgjedhjeve të përgjithshme ose zgjedhjeve lokale sikur për përflitet. E ndërkohë, dihet që zgjedhjet janë një moment shumë kyç për demokracinë. Dhe ndërkohë që në Kosovë është marrë vendimi i gjykatës kushtetuese dhe pritet zhvillime interesante këtë javë, reagime kryesisht nga vetvendosja, në Shqipëri kemi një bllokim të situatës politike, duke qenë se Këshilli Politik doli nga mbledhja e mbrëmshme pa konsensus. Si komentoni këtë mos arritje ose mos delivery, mos dalje në pah me një përfundim të Këshillit Politik mbrëm? Pikisht, prandaj po themi, në Kosovë, kjo situatë ka krijuar idenë edhe në Shqipëri, sikur atje gjërat nuk përshkojnë mirë ose jemi bërë njësoj si në Shqipëri, ku kemi krizat vazhdueshme. Unë them, në Kosovë, po vazhdojnë të tregojnë sëri shumë më Europian se në Shqipëri, sepse atje po vuajnë për shkak të një krize numrash. Ky është normaliteti i ri në Europë. Po të shohësh në Europë, të paktën 70% e zgjedhjeve janë zgjedhje të parakoshme ose zgjedhje të cilat vinë për shkak se janë provokuar krizat të brendshme. Për shkak se partitë kryesore, të cilat dikur kontrollonin 90% të votave, tani kontrollojnë me pak se 50 ose 40% të votave. Kjo është një situatë europiane në Kosovë. Në Shqipëri nuk është situatë europiane. Ne nuk kemi shkuar akoma të zgjedhjet. Në Kosovë i bën zgjedhjet, e pranuan rezultatin. Kryeministri dha dorëheqje. Ju diskutuat që parë për rastin e Ardi Veliut, ne nuk po shkojmë dot tek dorëheqja një drejtori policie. Le të diskutojmë dorëheqjet një ministri ose dorëheqjet kryeministit ose në rangje të tjera. Pra, ne jemi shumë lart në këtë aspekt. Ne do shkojmë një herë tek zgjedhjet dhe të shpresojmë që zgjedhjet bëhen të mira në një farë mënyrë, jo të mira si në Kosovë, ku rezultati doli brenda ditës dhe u pranua nga palët, por ne duhet të shkojmë së pari tek kjo pikë. Pra, e megjithatë pyetja që ngrihet në këto momente është një dilemë në fakt. A është problemi i opozitës shqiptare në këto momente që ndoshta nuk arrin të galvanizojë situatën, apo është problemi i llojit të publikut që ne jemi, se sigurisht e kemi parë reagimin e qytetarëve kosovar në momente ndarjes të mëdha, sigurisht për dispozita e tyre për të zbritur në sheshe, kemi parë të europianët, po e shohim të amerikanët të qefin me të cilin ata dalin për të protestuar. Te ne jo. Ke bërë një pyetje shumë interesante, Filabio. Unë them aty që kriza e besimit të demokracisë është kriza e besimit të partive politike. Pra, këtë krizë sigurisht do e vuajë edhe opozita shqiptare. Momentin kur 22% sipas një sondazhi të PNUD nuk besojnë, vetëm 22% besojnë tek partitë politike, kjo do thotë që kjo lloj krize është transferuar edhe tek një farë mënyre të opozita dhe të pushtetit. Këtë krizë do e vuajmë edhe ne në vazhdim, do e vuajë edhe atë Partia Socialiste kur dalë në opozit, pra këtë po të pyesesh edhe brenda Partisë Demokratike, sigurisht e din që ne po vuajmë krizën e besimit tek demokracia, krizën e besimit tek partitë politike. Por shqiptarët kanë treguar në këto momente që janë pak më racional në një farë mënyre dhe nuk kanë prodhuar lëvizje ekstra siç mund të pritej, lëvizje populiste në krah të majt ose në ekstrem të javë. Vjen nga indiferenca kjo gjë, apo nga mos të mësuarit ende me të drejtat që kanë qytetarët në demokraci. Në Kosovë janë shumë të ndjeshëm dhe reagues. Ndërsa në Shqipëri, edhe në një moment si aktuali, kur ne rrezikojmë të futemi në zgjedhje me të njëjtin sistem zgjedhor, pra të përsërisim pafundësisht të njëjtat situata, nuk kemi asnjë lloj reagimi. Unë do doja që atje në Kosovë, vërtet, protestat janë interesante,
prandaj them skena politike ka ngjyra, por kur vjen puna te vota, ne po shohim që atje janë në krizë demokracisë sepse për shkak se një parti nuk arrin të krijojë shumicën, pra nuk krijohet qeverisje që ndryshme. Kurse në Shqipëri kemi qenë paradoks tjetër, për shkak se jemi në këtë krizë besimi, qeveria ka krijuar vota, ka numra, kështu që unë do doja që sistemi të vazhdonte të funksiononte mirë, domethënë që qytetarët jepnin mundësi një partie e cila teste përpara me reformat. Ndoshta nuk do ishte shumë e nevojshme që të dalin shumë në përsheshje të bëjnë protesta, por kur shkojnë tek kutitë e votimit të jenë më të qartë dhe të vendosin ta kuptojnë që për të zhdukur një të keqe e cila vërtet unë nuk besoj që korrupsioni dhe krimi nuk do vazhdojnë të jenë të lidhura me politikën, se kjo është një histori e vjetër sa gjithë bota. Po. Por vetëm me një vot masiv mund ta zhdukim këtë gjë. E megjithatë, për të qendruar pak te reagimet dhe tek vota në Shqipëri, zoti Palushi ka thashë thema nga më të ndryshme do kalohet në zgjedhje lokale të parakoshme, ndërkohë kemi një vend ku për mandatin e kryetarit të bashkisë shprehet gjykata, a kanë sens këto lloj thashë themesh, sidomos këy fundit për këtë eventualitetin e zgjedhjeve lokale që kemi dëgjuar të qarkullojë nën Z dhe mbi Z? Nëse nisemi nga kërkesat që ka bërë Bashkimi Evropian, Bundestagu Gjerman e kupton që një nga kërkesat kryesore është që gjykata kushtetuese të shprehet për legitimitetin e zgjedhjeve të qershorit kaluar. Kjo mënyrë e shprehuri do thotë që ata zgjedhje nuk kanë legitimitet. Pra, është nuk mund ta thonë më hapur se kaq që ato zgjedhje nuk mund quhen zgjedhje. Kështu që për kur gjykata kushtetuese të vihet përballë kësaj situate për të vendosur, unë mendoj se do marrin parasysh edhe këtë fakt. Kështu që ne dashi pa dashi të shkojmë dhe zgjedhjeve të reja lokale, sepse me këtë mënyrë se si është ndërtuar pushteti vendor në Shqipëri, nuk mund të vazhdohet më. Unë them dhe shpresoj që opozita shqiptare ta përdorë edhe këtë moment për të kuptuar se qoftë rasti i tërmetit, qoftë kriza e pandemisë kanë nxjerrë në pa nevojën për të pasur qytete shumë më të mira, qytete shumë më të pastra, me ndërtime më cilësore, jo kaq kaotike, kështu që kjo dallg që mund vi për pushtetin kryesor, për pushtetin legislativ, mund vi edhe për pushtetin vendor. Pra janë dy momente shumë të rëndësishme që duhet galvanizuar emocionet e njerëzve, duhet galvanizuar qëndrimet e njerëzve, sepse janë dy kriza që vërtet kanë treguar që me këto lloj qytetesh sikundër kanë ndërtuar qeverisja e socialistëve në Tiranë, në Durrës, në Vlorë etj, nuk mund vazhdohet më. Unë besoj se janë pak qytetarë që besojnë se Tirana është një qytet që ja vlen të jetosh, sidomos kur e ke kuptuar që me këtë lloj pandemie, me situatën e tërmetit, varet se në çalagje jeton Palushi. Megjithatë, një pyetje të fundit. Zakonisht Rama ka treguar që kur fiton kohë është duke marr atë që dëshiron. A është ky një moment i rrezikshëm për atë që pritet të jetë vendimi final për reformën zgjedhore pasi u shkel afati i vendosur nga të gjithë bashkë, përfshi këtu dhe amerikanët? Nuk besoj në parim se Rama është duke fituar ndonjë element çmuar të kjo histori. Unë mendoj se në këtë situatë, sikur zgjedhjet të bëhen edhe me kodin e vjetër zgjedhor, zoti Rama ka shumë të vështirë për të mos thënë pamundësh të marrë një mandat të tretë, për shkak të krizës, për shkak të keq qeverisjes edhe standardeve demokratike kur është ka ndisur vendi. Kështu që nuk jam shumë optimist ose nuk jam shumë pesimist në një farë mënyrë për të thënë që reforma zgjedhore të zgjidhë disa gjëra. Unë jam optimist se mund të arrim të përdojmë këtë moment për të kaluar në një fazë tjetër. Kështu që Rama nuk e ka problemin aty. Rama e ka problemin se nuk arrin dot që të bëj një, nuk arrin dot që të përdor një aksion i cili do t'i jap pikë në opinionin publik. Shqipeni, rasti Ardi Veliu tregon se çdo gjë amplifikohet më njëherë sepse njerëzit nuk është se janë zemëruar vetëm Ardi Veliu, janë zemëruar me qeverisjen. Dhe një gjë, sado e vogël që t'i ndodh kësaj qeverisi, ai do të zgjerohet, do zgjerohet, është pak a shumë si ai dallga ose si topi i borës që vjen e bëhet gjithmonë më i madh. Këtë ka kuptuar Rama. Pjesa tjetër nuk besoj se i intereson shumë. Do lëshoj ose do manovroj, por në parim e ka kuptuar që mandati i tretë për të është shumë i vështirë. Dakor, Palushi, të falenderoj shumë për shtypjet dhe informacionet që na përcollën.